para ajuste. Prokuroria Publike e Maqedonisë së Veriut ka kërkuar paraburgim për prokurorën speciale në Durrëheqje Katica Janeva për shkak të dyshimeve të bazuara për keq përdorimin e detyrës dhe autorizimeve zyrtare e që lidhet me lëndën zhvatja. Prokurori shtetror publik në një konferencë shtypi njoftoi se nga dëshmitë e siguruara deri më tani ka bazë për zgjerimin e hetimeve për rastin zhvatja edhe për Katica Janevën. Paraprakisht prokuroria speciale Katica Janeva është shoqëruar në polici nga banesa e saj në një lagje të Shkupit. Ndërkaq që mediat në Maqedoninë e Veriut njoftojnë për një aksion të madh policor me urdhër të prokurorisë për ndjekje të krimit të organizuar dhe korrupsionit, e ku pritet arrestimi një numër të madh personave. Tani për tani nuk përmenden emra, por në listë për arrestime, siç njoftojnë mediat, janë edhe biznesmen që kanë dhënë para në rastin zhvatja.